po, 3, 2, 1, paso! Përshëndetje miq të Top Albania Radios, kemi mbritur në paso, jemi gati në finishin e këtij sezoni futbolistik të çuditshëm për shkak të pandemisë. Është kjo java e parafundit ku duket se mund të vendosen shumë fate për sezonin, apo jo, Glend, në Albani? Përshëndetje gjithë, sot është me të vërtet një ditë me fat për paso, sepse në kohë që ne jemi në transmitim, po luhet një javë shumë e rëndësishme, Denise, e kampionatit shqiptar, është java e parafundit. Dhe normalisht tani duhet të kishin përfunduar të gjithë pjesët e parë, duhet të kishin filluar pjesët e dyta të ndeshjeve, por surpriza në Shqipëri që ndodhin gjëra të çuditshme edhe në kampionatin ton. Disa prej ndeshjeve filluan me vonesë, sepse në stadiumin Air Albania, në ndeshjen mes Partizanit dhe Vllaznisë që ka mbaruar tani pjesa e parë, ndeshja filloi me vonesë sepse mungonte ambulanca, kështu që për rreth 20 minuta u shty fillimi i ndeshjes, 15-20 minuta, dhe u detyrua që dhe në dy ndeshjet e tjera që po luhen, Laçi Teuta dhe Apollonia Tirana, ndeshjet të fillonin me vonesë në krahasim me orën zyrtare që ishte ora 17. Dhe nëse është, domethënë rastësi apo ka është një plan, nuk e di këtë pjesë pastaj se çfarë ndodh, por gjithsesi e rëndësishme është që në ndeshjen Partizani Vllaznia, fatet e këtij takimi, dy skuadrat i kanë vetë në dorë, nuk kanë çfarë presin skuadrat e tjera se çfarë do ndodhë në ndeshjen e tyre. Partizani duhet vetëm të fitojë për të ruajtur vendin e parë. Dhe ndërkohë, ndeshja është 0-0. 0-0. Por në 45 minuta e para Vllaznia kishte diçka më shumë për nga rastet e krijuara dhe rrezikshmërinë që bëri në portën e Partizanit. Okay. Ndërkohë, ndeshja luhet në? Ndeshja luhet në Air Albania, vetëm 300 metra ndoshta nga Via Eroe, nga këtu ku jemi ne, nga piramida. Që mund të dëgjojmë ndoshta edhe ndonjë tifoz duke u lëritur nëse do ketë ndonjë gol. Kujtojmë të gjithë dëgjuesit që po, Glend, sa të them çështjen e klasifikimit, është e rezistshme për të kuptuar që themi dhe rezultatet e tjera, çfarë po ndodh. Okej, Vllaznia dhe Partizani, ose më saktë Partizani dhe Vllaznia ndajnë vendin e parë me 63 pikë. Natyrisht, për momentin Partizani ka një golavarazh më të mirë, sepse ka shënuar 49 gola përballë 36 që ka shënuar Vllaznia. Jo, më fal. Kemi një shikoj 41 gola ka Vllaznia. Atëherë, golavarazhi nuk ka pse mos u merr fare, sepse nuk merret parasysh. Jo, kisha gjë tjetër. Nëse dy skuadra do jenë me pikë të barabarta, ajo që vendosja ndeshet direkte. Ndryshe nga ç'ndodh në, për shembull, në Premier League, që është me golavarazh. Po mendoja në Shqipëri është me ndeshje direkte. Në katër ndeshje duhen parë katër ndeshje si kanë me njëra tjetër. Por Partizani është më mirë se sa Teuta, sepse ka mundur në ndeshjen e fundit 1-0 që u zhvillua në pas tre barazime, pra fitoi Partizani ndeshjen e fundit. Kështu që Partizani, nëse ndeshja do përfundoni 0-0 të gjitha, Partizani ruan vendin e parë. Edhe shkon në javën e fundit. Dhe shkon në javën e fundit në Ballsh me qetësinë e nevojshme. Por nuk është qetësi e nevojshme, sepse Bylisi po fiton kundrejt gjithë parashikimeve. Duhet të mbarojë ndeshja se po në rregull, po fiton 1-0 në Kruj, dhe kjo është një surprizë shumë interesante e kampionatit. Sepse kjo do të thotë që nëse Bylisi fiton e kalon Kastrioti dhe shkon në play-off. Po. Në play-offin për të qëndruar në superiore. Shënon Tirana gol. Pa. Tirana është ndeshja që ka filluar e fundit, të duhet thënë, e fundit, rreth 27 minuta me vonesë. 0-1. Jemi në kohën shtesë të takimit që luhet në Fier, është një ndeshje pa shumë objektiva, sepse Tirana tashmë me humbjen që bërin ndaj Laçit nuk është më afër as zonës europiane, as është fitore për çesh, si pra, po. Fitore. Kjo është një ndeshje digniteti. Pa asnjë objektiv, mund të them, kështu që sido që dalin nuk edhe, do ndikojë në gjë të madhe. Edhe Kuksi është pa objektiva ndaj Skënderbeut, duket se ka fitoren. Skënderbeu po fiton 2-0 në këtë ndeshje. Objektiva tani është par Miguel Memeli, po, me këtë fitore përfundimisht skuadra e Skënderbeut shkëputet 37 pikë nga Akulli, nga zona e play-offit, kështu që edhe me ndeshjen e fundit luhet, është 4 pikë diferenca, dhe sigurt mundi ndeshjen e fundit shkon shpëtoi këtë sezon dhe përgatitet tani për finalen e kupës që do luhet 29 maj. Ndalojmë çik këtu te Laçi Teuta, këtu është gjithë thelbi i çështjes. Nëse të dyja ndeshjet do dilin barazim, Partizani vazhdon të mbetet prap favorit për kampionatin. Nëse do kishim në i fitues nga Laçi Teuta, atëherë do të merrnin vendin e parë në renditje. Po, pra. Dhe pastaj do të ndryshonte situata. Teuta është e dyta me 63 pikë apo jo? Teuta për momentin është e dyta, por nëse fiton Laçi,
Laçi shkon 64, kalon dhe Partizanin dhe në javën e fundit do të luajë në Shkodër kundër Vllaznisë. Domethënë, ka sa kombinacione, sa kombinacione dhe sa interesante është bërë kampionati, nuk mund të bësh dot parashikime. Të gjitha skuadrat janë në lojë. Për shembull, jashtëzakonshëm. Shi të them, shikoj të them një se gjatë kësaj jave merremi me rezultatet e mundshme dhe shikonim opsionet e mundshme se çfarë do ndodhte këtë javë. Për shembull, marrim një shembull, nëse Partizani mundet dhe Teuta mundet, pra fiton dhe Laçi dhe Vllaznia. Po, të dyja shikoj tani çfarë do. Nëse fitojnë këto të dyja, Laçi dhe Vllaznia shkojnë në vend parë me pikë barabarta. Po. Dhe do luajnë bashk ditën e mërkurë. Neshin direkte. Neshin direkte. Dhe çfarë ndodh? Nëse fiton njëra ose tjetra, del kampion njëra ose tjetra. Po. Nëse del barazim, mund të fitojë o Partizani o Teuta kush fiton. Pra domethënë, në një ndeshje në Loro Boriçi, po. Mund të ndërthurohen gjithë fati i gjithë kampionatit, mund të fitojnë o njëra prej tyre. Ndërveprojnë katër skuadra. Pra duhet të them. Gjithsesi, për të bërë këtë llogari duhet të presim edhe 45 minuta, do kemi shans për të bërë llogarit më pas, por me të vërtetë është një kampionat shumë i paparashikueshëm. Kjo edhe un kam përshtypjen që ata të Premier League-s nuk e dinë se çfarë ndodh këtu, se po ta dinin do të shohin skemën. Tani Denis, përpara se të shkojmë në publicitet, ku e ke atë lëngun që po pije? Ai është lëngu i magjik. Si quhet ai lëngu i jetës? Lëre. Vetëm emrin duat a di. Ja në reklamë do të dëgjosh tani, shikoj. Okej. Një shkëputje dhe rikthehemi paso, zjarr është fundjava këtë herë. Jemi duke shoqëruar ndeshjet e superiores që po luajnë javën e parafundit. Për fat mirë i kemi në real time ose në kohë reale të gjitha ndeshjet. Rezultatet për momentin janë në pjesë të parë: Apollonia e Fierit Tirana 0-1, Kastrioti Bylis 0-1, luhet minuta 61 të takimit. Atë po ndjekim për momentin që dy apo tre ndeshjet e tjera janë në pushim në ndeshjes, po. Laçi Teuta pjesa e parë pa gola 0-0, gjithashtu edhe Partizani Vllaznia pa gola 0-0. Ndërkohë që luhet minuta 64, Skënderbeu Kuksi 2-0, gjithçka është mbyllur duket me këtë rezultat për koçarët, pasi edhe Kuksi nuk është se ka ndonjë interes për të rivalizuar ose për të luajtur fort. Ka siguruar një mes tabele të qetë aty për të mbyllur këtë sezon pa asnjë lloj objektivi të arritur. Ndërkohë duhet thënë se kjo javë nuk është se mund të jetë përfundimtare, por është mund të jetë përcaktuese, varet shumë nga rezultatet që do të kemi në fund të 90 minutave të luajtura në kategorinë superiore. Sigurisht që do të diskutojmë për këtë ndeshje edhe me miqtë që do të na bashkohen pas pak në bashkëbisedimin ton këtu në Top Albania Radio në Paso. Ndërkohë që sigurisht kjo ka qenë një javë e jashtëzakonshme edhe në Europë, pasi ka padur edhe atje shumë surpriza. Për shembull, Juventusi arriti të marrë Kupën e Italisë duke shpëtuar nderin e sezonit, pasi do të dilte thuajse pa asgjë nëse mendohet që mund të mos ketë edhe një kualifikim në Champions League. Ndërkohë kemi edhe të tjera po themi të tjera surpriza të lezetshme, për shembull Chelsea u mund në kupë nga Leicester, por e mundi pastaj 2 ditë më mbrapa në kampionat në një ndeshje më të vërtet të jashtëzakonshme. Isha dhënë koment në atë ndeshje, nuk kam parë një nivel futbolli si Chelsea në ato 45 minuta pak. Jo, më kote i ndava edhe i specifikova këto ndeshje se do të flasim pjesën e dytë të emisionit. Por kjo ka qenë një javë e bukur për sa i përket futbollit edhe spektaklit në fush. Edhe fundjava do jetë shumë e bukur, Denis, sepse kemi shumë objektiva të hapur këtë javë. Kemi titullin kampion në Spanjë, kemi Champions League-ën në Angli, Champions League-ën në Itali. Janë tre skuadra shumë të rëndësishme të Italisë që do luajnë fatet e veta këtë javë. Luhet të dielën në mbrëmje. Është një kombinim të jashtëzakonshëm, ha. Fitoria aty kam përshtypjen, dëgjoj, aty kombinimi më duket pak më i lehtë në krahasim me kampionatin shqiptar. Sa aty tolerimi ose jo? Jo, aty mjafton të fitojë njëra dhe mbaron çështja. Po pra, domethënë Shqipëria është pak më koklavitur historia e lidhjes. Jo, dëgjova Pirlon që në një deklaratë përshtyp thoshte se shpresonte që Atalanta të luante drejt këtë fundjavë. Por këto janë gjëra që ne do të diskutojmë pas pak, se tani jemi tek hallet tona, siç thotë Blend Albani, për futbollin dhe superioren që po luan javën e parafundit. Natyrisht që priten tre takime të rëndësishme, sikurse është Partizani Vllaznia,
Laçi, Teuta dhe Kastrioti Bylis. Kjo ndeshje e fundit varet shumë për çështjen e qëndrimit të njerëz prej skuadrave në kategorinë superiore, pasi tjetra duhet të pres biletën për të vajtur në kategorinë inferiore, pra në kategorinë e parë, sikurse mund të themi ndryshe për kategorinë inferiore. Duhet thënë se Dinamo ka mbyllur një sezon fantastik. Dinamo dhe Egnatia që janë. Egnatia janë bashkuar skuadrave që do të qëndrojnë në superiore sezonin tjetër, por lajmin e bën Dinamo natyrisht sepse tashmë kryeqyteti do të ketë një garë më të fortë midis tre ekipeve të tij, Partizanit, Tiranës dhe Dinamos, të rikthyer pas shumë vitesh përpjekje në inferiore, pra në kategoritë e ulta. Duket se po na rikthehet një emër i madh i futbollit shqiptar, sikurse është Dinamo. E për fat do të kemi, besoj, edhe rikthimin e tifozëve dhe kështu do të ndizen goxha derbe të fuqishme në të katër fazat e superiores në sezonin e ardhshëm. Ju kujtoj se në këto çaste që ne po flasim, pjesa më e madhe e takimeve që po luhen në superiore janë në pushimin e ndeshjes, ndërkohë që po luhen vetëm dy takime, Kastrioti Bylis 0-1 dhe Skënderbeu Kuksi 2-0. Skënderbeu i ka shënuar golat me Marën në minutën e 8 dhe me Gonçalves në të 36-ën. Është një ndeshje shumë e qetë, pa ndonjë. Okej. Kam një kukës që si e tërhequr disi nga kampionati në këto javët e fundit, edhe pse ka siguruar edhe Mesin e ardhmë. Ndërkohë që përmenda Migen Memelin pak më parë, pra trajnerin e skuadrës Skënderbeut, bëhet fjalë për njërin nga teknikët e skuadrave të superiores. Do të bëja një pyetje për ty, Glen, natyrisht që nuk është se kam iluzion që të kesh përgjigjen fikse se s'mund ta dish, por një parashikim mund ta bëjmë. A mund të jetë ky kampionati ose fund kampionati edhe një tronditje për stolat e disa skuadrave dhe kë mendon se mund të ndryshojë? Pra ku mund kemi ndryshime të trajnerëve nga këto? Fjala vjen Tirana dhe Kuksi, mund kanë ndryshime të trajnerëve për sezonin tim, që kanë një trajner që nuk do lëvizi është Ilir Daja. Sido që dali fundi i kampionatit, Partizani nuk lëviz Ilir Daja. Okej. Okay. Nuk mendoj që ai do të ketë lëvizje në këtë sezon veror. Okej. Okay. Edhe Memelli kam përshtypjen që do qëndroj aty. Nëse jo, ideja është se mund të përmirësohet në një skuadër më të mirë ndoshta, por a mund ta marrë një skuadër tjetër? Mund ta marrë një skuadër tjetër. Po mendoj që do jetë një trajner i super. Besoj se do konfirmohet në Korçë. Tirana. Ka lajme të fundit që Alili nuk është shumë i kënaqur. Ashtu ëh. Por un po të isha presidenti do jepi edhe një shans tjetër shejt në sezonin tjetër. Ta fillonte një gjë nga e para, po ne dim që Tirana është gjithmonë një skuadër që nëse nuk fiton një apo dy ndeshje nuk të presin, i larguar, pastaj nuk të presin. E vërtet është. Okej. Okay, Laçi ku kemi shpëtim durën, besoj që 100% nuk do jetë më trajner i Laçit. Nuk do jetë më trajner i Laçit. Më merr mendje që nuk do jetë më. I pakënaqur presidenti me trajnerin apo trajneri me arritjet e skuadrës? Jo, kam përshtypjen është plotësuar ajo ai sezoni që donin të dyja palët të kishin një bashkëpunim me njëri tjetrin, nuk besoj që do vazhdojë më. Me shumë mundësi Duro mund të jetë, siç po përflitet paktën, mund të jetë drejtori sportiv i Dinamos vitin tjetër. Mund të jetë. Surprizë, ëh, një. Dhe zëra thonë që Bledi Shkëmi do jetë trajneri i Dinamos, por mbetet për të parë se okay. Se çfarë do ndodhi gjatë këtyre ditëve. Pra, Dinamo bashkon një ish të Partizanit dhe një ish të Skënderbeut për të bërë një grup. Okej, okay, ndërkohë na është bashkuar Ervin Fakaj, besoj, në këtë bashkëbisedim me Glen Albanin për superioren. Ja, mund ta aktivizojmë dhe Fakajin tek kjo pjesa e trajnerëve sepse po. Mund të kemi diçka më shumë. Skënderbeu ndërkohë. Fakaj, përshëndetje. Përshëndetje. Po diskutoni me Denisin në lidhje me ndërkohë që kemi dhe në momentin që ka gola pa diskutim në kampionat në këtë javë të parafundit, ne do të bëjmë dije më njëherë sapo të kemi ndryshime të rezultatit, por 3-0. Po diskutonim në lidhje me trajnerët e superiores dhe atë që kanë bërë ata gjatë këtij kampionati dhe kush prej tyre mund të rikonfirmojë në sezonin tjetër. Dhe të paktën të sigurt mund të jemi tek prezenca e Ilir Dajës edhe në shtator tek skuadra e Partizanit. Pastaj për tjerët nuk e di, nëse ti ke ndonjë mendim që mund të konfirmohet, mund të jetë shtator prap trajneri i të njëjtës skuadre apo jo? Absolutisht do futja në këtë listë Bërdaric. Bërdaric, po. Ka bërë diçka për të rikonfirmuar dhe Vllaznia, domethënë. Për të rikonfirmuar ose nëse Vllaznia se rikonfirmon për dëm të vet, atëherë çdo skuadër e cila
do ishte interesuar për një trener, unë po t'iqa, do ishte zgjedhja e parë. Më thënë, për atë çfarë ka treguar këtë sezon te Vllaznia, besoj që për mendimin tim është si të thuash nga trenerët më të dalluar të këtij sezoni. Pra, Bërdaric i pari, Daja i dyti që ruajnë. Vazhdojmë. Zbresim. Shpëtim dhura. Shpëtim dhura absolutisht. Jo, mori... jo, fakaj, doja ta bënim diskutimin në linjën jo çfarë çfarë ata kanë bërë këtë sezon. Pa diskutim nuk ja hedhin poshtë punën e tyre. Si e shikon për shembull për ngjarjen e shtatorit, mund të jetë ai përsëri trajner aty apo mund të lëvizni një skuadër tjetër? Kuksi 3-1, Skënderbeu Kuksi 3-1, gol Kuksi. Siku e shoh 2-1 apo 3-1. Ah, e ka hiqur golin Skënderbeut. Okej. Po ndër e dakord. Paska varë. E hoqi varë. Paska varë në Shqipëri, okej. Faka në fal sepse ne jo, s'ka problem, se ju jeni jemi live, kështu që për gjithë informojmë edhe për rezultatet, okej. Kështu që shiko në logjikën e të bërit gjërave në Shqipëri gjithmonë është pak e çuditshme sepse normalisht gjërat do të rrjedhin në bazë asaj që ti ke dhënë gjatë sezonit të fundit dhe në bazë të një projekti për të ardhmen se si më thëm, për bashkëpunimin midis trajnerëve dhe skuadrave. Dhe në Shqipëri, me të drejtën, ka ndodhur her pas here gjëra të çuditshme dhe prandaj është pak më e vështirë për ta parashikuar ose për të dhënë një mendim eksakt. Po unë do thoja që edhe Duro në bazë asaj që çfarë ka dhënë, unë e fusë këta trajnera që normalisht dhe logikisht duhet të rikonfirmohen për sezonin e ardhshëm. Po nga ana e Durrës, e shikon që ai mund të vazhdojë të qëndrojë në Laç, sepse në Laçi, dakor, duhet ta konfirmoj sepse ka bërë një sezon shumë të mirë, po kualifikohet në Europë. Vet Duro e shikon që të vazhdojë në drejtimin e Laçit apo mund mendon që mund të bëjë ndonjë zgjedhje tjetër? Po shiko, zgjedhje tjetër kjo varet edhe në bazë të sepse ky është një biznes, përveç se është një profesion edhe pasion është dhe një biznes, kështu që varet edhe nga ofertat që dhe mund t'i vinë gjatë ose në fund kampionatit, sepse jemi praktikisht në fund kampionatit, varet edhe nga ofertat që t'i vinë nga skuadrat tjera, që se të fjetë ose jo, po që unë personalisht nëse do ta fusja veten në vend Durrës për sa kohë ai ndjet mirë aty, ka ofertën e Durrës, gjithmonë vazhdimësia është më e mirë, si për trajnerët, si për lojtarët, sepse kudo që të shkosh, si thua do ta fillosh çdo gjë nga fillimi, nga zero aty, e ke ndërtuar një bazë, e di pak a shumë si funksionojnë gjërat dhe thjesht duhet të punosh për vazhdimësinë. Por që thash dhe njërë është shumë e rëndësishme dhe pjesa financiare dhe projekti që ty të ofrohet si trajner. Për zbritur tek Martini, i të utës. Unë besoj që puna e Edit, sepse kam dhe mikë, kam dhe shokë, do varet shumë nga fundi sezonit. Nëse do fitoj kampionatin apo jo, sepse kam përshtypjen Europën e ka siguruar. Jo, Europa është sigur, pak e shumë. Por do jetë shumë e varur nga fundi kampionatit, pasi dihet që steka e Durrësit këtë vit ka qenë goxha lart, ndërkohë që vitet e tjera gjithmonë ka synuar ose maksimumi vet ka qenë në Europa, këtë vit sigurisht që synon maksimalisht kampionatin dhe ka përshtypjen që krediti një humbi pak sa ndeshja e fundjavës të shkuar me humbja me Partizan. Humbja në shpi ku kam përshtypjen një fitore do ta rikonfirmonte sepse praktikisht do ishte shumë afërsimi të kampionatit. Humbja me konkurentin direkt ja ka humbur për të vërtetë shumë kredite. Kështu që por thash duhet pritur fundi, është ndeshja sot, duhet fitoj sot dhe duhet të presi te gabimet e Partizanit sepse tash më okay. Kam ndor zot. Okej, okay, Ervin, tim na mirë kupton se e njeh punën edhe të radios edhe televizionit, vetëm pak shkëputje do të kemi për pak publicitet dhe do të rikthehemi në këtë analizë mjaft interesante së bashku me Ervin Fakajin dhe Glend Albanin. Ndërkohë ju kujtojmë se në Kora Hale po luhen të gjitha ndeshjet. Apollonia e Fierit barazon me Tiranën ndërkohë që po flisja, pra po luhen gjitha ndeshjet e javës së parafundit të kategorisë superiore. Jemi në real time Kora Hale me gjitha këto ndeshje për t'ju informuar mbi rezultatet e tyre dhe zhvillimet në të gjitha fushat e futbolit, ku po luhen të 5 takimet e kësaj jave. Vetëm pas pak, jemi me Ervin Fakajin dhe Glend Albanin. Okej, jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë në Paso në Top Albania Radio. Natyrisht, studio jon është shtuar me një personazh edhe simpatik.
edhe natyrisht pjesë e sportit, por ndërkohë na vjen në kohë reale në stadiumi. Bëhet fjalë për Daliana Sediun, një kolege gazetare nga News 24 që ka mbritur në Top Albania Radio në Paso. Faleminderit që t'jem këtu pranë jush. Faleminderit, faleminderit që erdhe. Po zgjas siç bër edhe ti hyrjen me mua, shpresi. Okej, okay. Okay. Nga stadiumi vetëm ju. Si stadiumin përpason as vetë se morën vesh, po ishte ftesa shumë tunduese e Denisit që më shkroi që di kështu edhe nuk ja kthej atë. Po ta shikoni ose është vesh Daliana sot fiks si përpason. Fiks si përpason. Okej. Ndërkohë ishim me Ervin Fakajn, i cili ndodhet nga krau tjetër i jo i studios, po i bisedës. Pra kemi dy anë të bisedës. Me Ervin Fakajn po flisnim në fakt Glend për çështjen e trajnerëve dhe na mbeti ndoshta vetëm trajneri i Tiranës se kam një dilemë për ta ditur nga në fakt se trajneri. Po, për ta ditur nga Fakaj se çfarë do ndodh me Shein në shtator. Duke pas parasysh historikun e Tiranës atë ça ndodh shpesh herë aty, është pyetje shumë e madhe për mendimin tim armia e Shein. Nuk e di, për mua është më tepër përqindja që do jetë shumë e vështirë që ta shohim Shein vitin tjetër. Në atë çka Tirana na ka serviruar gjithë historikun e vet, sidomos për 10 vjeçarët e fundit, 10 vjeçarin e fundit më fal, besoj që do gjithmonë opinionin tim do jetë shumë e vështirë aq më tepër për mënyrën si kanë rritur paktën rezultatet në këtë sezon të Tirana. Por besoj që ka dhe një tjetër që mund të dhe duhet të rikonfirmohet, është edhe me Mellit. E sam ne me njëri tjetër, ndërkohë që marrim dhe konfirmimin tënd, jemi në të njëjtën linjë. Besojmë që është trajneri i cili e mori praktikisht Skënderbeun të rënd pa asnjë shans. Dhe e ka kthyer si thosh e ktheu në jetë. Nga një vdekje klinike e ka kthyer në jetë, është ja, siç do ta kthejë neve Daliana, edhe vetë të vdekur po ta kthejë në jetë Daliana. Tani është okay, për vete, dhe okay. Për lëngun tëm që s'na e the, s'na e the dhe emrin e lëngut. Tani Ervin doja të pyesja pak për Tiranën, ke Tiranën se kam pak realitetin se. Po, Ervin, doja të pyesja pak çfarë trajneri tipologji e trajneri duhet Tiranës në fakt kur kampionatin e fitoi në mënyrë surprizuese me atë që s'ka merrte mendja askujt, me një trajner portierësh. Kjo është pyetje Denis, $1,000,000 për historikun, për atë që po thoshe pak më para, është shumë e vështirë te Tirana në vend të gjesh trajnerin ideal. Është vështirë Tirana, është vështirë presidenti i Tiranës, është apo është i vështirë ambienti i Tiranës, pra po themi vendi gjithmonë e bën njerëzit, kështu që varet çfarë kërkon nga prona jote, sepse deri dikush prona dikujt Tirana, si do ta gjestosh, si do çfarë, do të them, kush janë qëllimet. Kemi parë që shumë herë Tirana ka qenë në rrugën e duhur dhe shumë gjëra ka prishur me duart e veta. Njerëzit që të cilët kanë përgjegjësi për atë gjë. Kështu që me keqardhje them që është shumë e vështirë për të kërkuar dhe për të gjetur si thua trajnerin që mund t'i afrohet idealet asaj që po pyesni për të Tirana. Është gjithmonë sigurisht që është ambient i vështirë dhe është normale që si thua te klubi më i titulluar në Shqipëri dhe që ka traditë dhe ka interesin maksimal nga opinioni publik, është gjithmonë më e vështirë se sa në vendet e tjera për të punuar. Ta ndihmojon çfarë i duhet Tiranës? Ndoshta një trajner psikolog më shumë se sa trajner. Ja ndihmoj pak Fakajn. Fakaj, unë mendoj që i duhet Tiranës një psikolog më shumë se sa trajner, sepse vuajn shumë këtë pjesën kur humbin ose derbin, presionin. Janë emotiv shumë si skuadër. Edhe kur humbin nuk e përballojnë ashtu siç duhet. Ndoshta i duhet ndonjë trajner që t'i sjell me këmbë në tokë, t'i menaxhoj psikologjikisht shumë mirë. Duhet të jetë psikolog, më thonë. Jo, por duhet të ketë më shumë përqindje psikologut te Tirana, sepse duhet psikologjik portugalisht, duhet Romir Zalla si trajner, se mund t'i shpëtoj. Unë besoj më tepër se sa psikolog, po lojtarët duhet
psikolog për ambientin. Po, bravo. Ka një, ata i mund presioni vet, presioni i gjithkohshëm për të fituar i vën në një pozitë kontraksioni dhe kjo i ndodh më së tepërmi në ndeshjet me Partizanin, me rivalin direkt kryeqytetit. Po ti ktheni pak fare në kohë, Tirana vjet kishte ekipin që jam i sigurt që si do ishte pak a shumë i njëjtë. Si vjet do ishte konkurent shumë i fort për ta rikonfirmuar titullin. E prishi çdo gjë me duart e veta. Atë janë duke thënë që nga trajneri, Përfundimisht unë mendoj që fjalia që duhet thënë për Tiranën është kjo: ata kanë nevojë për drama në jetën e tyre. Denizi vdes që gjithmonë mesa duket nuk jetojnë dot pa dramë. Pa dramë ata nuk jetojnë dot. Lëre Tiranës e ka hallet e veta, po kthehemi pak te këto rezultatet që kemi në këto momente sepse po luhet një kampionat ku janë rëndësishëm. Dhe dy ndeshjet më të rëndësishme, Partizani me Vllaznin dhe Laçi me Teutën janë në 0-0 kur janë minuta 62, mos gaboj është tek Partizani. Denis më ndihmo pak po, me Laçin. Po besoj aty duhet jetë është edhe Laçi. Po, 2-0 me 0 Ervini. Prisje këto dhe çfarë mund ndodhë? Ndërkohë Kastrioti Bylis është drejt fundit, ëh? Është barazuar 1-1 ndërkohë. Është drejt fundit. Kjo do të thotë që Kastrioti qëndron në play-off për momentin. Dhe pritet java tjetër pastaj që të vendoset. Po. Isha realisht i fokusuar pak më tepër, ose jemi sinqert, po shifja vetëm, ose isha duke pritur fillimin e takimit të Partizanit me Vllaznin. 0-0. E di që 0-0, por fillimi më laj pak një shije të hidhur dhe uroj që mos të ketë qenë diçka. Ajo çështja e ambulancave. Ajo më duk shumë e çuditshme në mes të Tiranës, tani që jemi në fund pandemie, kishte ambulancë. Shikoj, vin. Të bëj një pyetje, se dakor do flitet për këtë çështje në ambulancave. Po të bëj një pyetje, po pse duhet Partizani të vonoj ndeshin? Partizani ka fatin vetë në dorë, nuk ka lidhje as me Laçin, as me Teutën. Në qoftë se duhet të presë në një skuadër, nuk besoj që duhet jetë Partizani. I ke parasysh ato fanellat dhe bluzave me besoj që kjo gjë është reale, sot nuk është se parasysh ato fanellat dhe bluzave që kanë për shembull bet këtu, po nuk ka asnjë arsye Partizani, pse do presi? Për çfarë do presi? Po më lërë mo të bëj një spekulim, po çfarë si qen mu? Më lërë mo të spekulojmë. Po mendimi tim sido që ka qenë një logjikë e gabuar. Ka qenë logjikë e gabuar përderisa jemi në këtë fazë të kampionatit ku gjërat janë goxha. Në kanal goxha bukur dhe, në këtë moment, ndryshe nga shumë vite të tjera. Ervin, ka dhe diçka që është e shkruar në ligjet e futbollit. Kur të gjitha ndeshjet luhen në një orar, ndeshjet që janë me interesin e përbashkët, siç është Laçi me këtë, mjafton që të presi dhe tjetri, kur të fillojë njëri fillon tjetri, kështu që shkon ajo tek Oren Koreale shoh thashere që po të pondohet. Duket se pondohet thashere. Normal që do prisë sepse nuk ishte logjik që të fillonte për këtë lloj arsye, kupton? Ishte prandaj dhe them që shpresoj po ta lëm këtë gjë, kjo është diçka që le ta diskutojmë. Tani, çdo minutë që kalon e bën më të ndezur. Ndalojmë çik gjithë një sekond sepse po avash se kemi edhe marketing mor zotrin. Kemi dhe muzike, kemi se nuk mund ta bëjmë. E lam Ervini pa vrapin sot. Ervini do ta kushtoj dhe pak minuta, nëse i duket interes paso edhe gjithë njerëzit që na ndjekin, për respektin e tyre në radhë parë, edhe Dalianës në radhë dytë, net në radhë tretë ajë ska urgjent. Okej, okay, vetëm një shkëputje shumë e vogël dhe rikthehemi me Ervin Fakarin për ta mbyllur pastaj këtë pjesë të paso e do të flasim për Europën. Kemi nisur këtë pjesë të fundit të pjesës së parë të paso në Top Albania Radio me dy rezultate të ndeshjeve që janë mbyllur. Skënderbeu Kuksi 2-1 ka përfunduar takimin dhe Kastrioti Bylis 1-1. Kjo e fundit duke shtyr për javën e fundit gjithashtu fatet e qëndrimit në superiore ose rënies. Kjo konfirmon Skënderbeun që qëndron superiore përfundimisht. Po. Zyrtare, domethënë, një javë para fundit Skënderbeu e siguron superiore për vitin tjetër. Kështu që një objektiv i arritur nga Korçarët me Mellin trajner, ndërkohë me Fakajn kemi bërë një rikonfirmim dhe ne po themi virtual ose të parakoshëm për Memelin tek Skënderbeu, nëse nuk do ketë një ofertë tjetër për të shkuar në një klub tjetër, apo jo, Fakaj? Po patjetër, duke pas parasysh dhe fakti që ku e mori, si e mori Skënderbeun dhe fakti që Skënderbeu sot shpëton një javë para mbylljes kampionatit, kjo ishte diçka fantastike për atë vetë edhe për Skënderbeun, i cili ka përfshirjen edhe në momentin kur e ka marrë si trajner. Atë vetë se besoj që e ka besuar që do arritë të shpëtonë dhe një alë para kampionat.
Okej, okay, Genda, mund t'i bëjmë dëgjuesve të Top Albania Radios një kujtes se sa vjet është dënuar parti Skënderbeu dhe sa kanë kaluar nga dënimi? Skënderbeu është dënuar 10 sezone për të mos marrë pjesë në Europë, në Kupat e Europës, po. Sherrë dhe Partizani ndërkohë, po. Ka një pretendim të vllaznisë për penalti. Për penalti, po. Ku është minuta 72 e ndeshjes. Gjyqtari i takimit është Enea Jorgji, ai që po drejton këtë ndeshje, gjithë soli vllaznisë gati sa s'ka hyrë në fush për të pretenduar këtë penalti në minutën 72. Kujtojmë që tek ndeshja e Partizanit ka jo, po kjo s'është thjesht një penalti, ky është titulli. Ka 6 gjyqtarë, mos haro, po, ka 6 gjyqtarë. Dhe bukur është se këto dy skuadra e luajn fatin, domethënë edhe nëse fiton Vllaznia merr Vllaznia një avantazh për çështjen e titullit, por duke parë edhe çfarë do ndodhi në ndeshja tjetër. Nuk e di fakti ai ti e pe dot këtë moment apo realisht në moment nuk arrita ta shoh. Nuk e rrita shok këtë moment pash të plot pjesën e parë ku mendoj që Partizani kishte një farë superioriteti, mu duk që këtë ishte duke lozu pak edhe duke i humbur pak ato ekuilibrat përsa i përket pjesës parë gjithmonë duke pasur atë dëshirën e madhe për ta fituar, mendoj që kishte lënë diçka mangut në ekuilibra, sepse Vllaznia disa herë arriti që ta rrezikonte dhe të marrësh një gol për të ndeshje të tillë është shumë e vështirë për ta rekuperuar. Për të ndërprerë vetëm një moment, ka penalti për Vllaznin. Gjyqtari mbas 3 minutash akordon penalti për Vllaznin. Ups. Nga sjellja që bëri Jorgji, nga ajo që po shohim nga ekrani jon i vogël që kemi këtu. Nga si edhe u duk si kur ai priste diçka nga vari për të kuptuar se nëse ishte prekje me dorë, jo, nuk kemi var, po sjellja që ai bëri në fush ishte sikur presësh varin. Ai priste një konfirmim nga gjyqtari fundores, por nuk shkoi asnjëherë atje afër. Thjesht nuk ishte updateuar. Jo, viti tjetër do i vari. Thjesht pretendonte, domethënë të merrte një sinjal nga gjyqtarët anësor ose ai fundores sepse kishin një pamje më të mirë për nëse ka patur dorë të Belicës apo jo. Mbas 2 minutash, 2 minuta rreth 3 minuta, ai vendosi që është penalti. Kështu që shansi që Vllaznia të kalojë në avantazh. Dhe shkoll të mendonte në fakt se Vllaznia golin, e ka bër Vllaznia golin në Movlla, e ka bër Movlla o Glenda. Penaltia e Markut i jep avantazhin Vllaznis në minutën e 74. Wow. 1-0 për Vllaznin Air Albania. Zjarr sa do. Juve e pastë ishte penalti. Shok në shok, trajneri Daja në shok. Nuk duket qartë dora nga pamjet sepse është si për të thënë është nga krau tjetër, domethënë po të kishte një kamera përballë do dukej shumë më pastër nëse ishte dora apo jo. Gjithsesi trajneri Glendi ishin disa raste, por që arbitri më duket se bëri një lloj kompensimi se ishin ca ndërhyrje që vërtet ndoshta duhet kishen dhe karton, në po duke qenë se nuk ja akordoi Partizanit, bëri të njëjtën gjë edhe për një ndërhyrje që bëri Vllaznia, kështu që e balancoi pak. Po në këtë rast okay, do të thënë tani kemi kompromituar, për kemi të kompromituar garën për Partizanin për tani momentin. Tani po kemi edhe ndonjë surprizë nga Laçi, imagjinoje pak një finale Vllaznia Laçi edhe super fantastike fare. Okej. Okay. Ndërkohë që falenderojmë Ervin Fakajin që ishte me ne gjatë gjithë kësaj pjese të parë dhe ndam opinione natyrisht produktive. Do të na duhet që të presim javën tjetër me sa duket për të kuptuar se cili do të jetë triumfatori i këtij sezoni në kategorinë superiore. Po, me sa po duket se do jetë vetëm java e fundit që do ta vendosim. Vetëm një gjë para sa mbyllim. Teuta tani është vend parë me këto rezultate, me pikë të barabarta me Vllaznin, por ka një situatë më komode në ndeshje direkte me Vllaznin. Okay. Teuta është vendi i parë, Vllaznia e dyta, Partizani i tretë, Laçi i katërt. Me rregull treshi, me rregull treshi kampionatin fiton domosdova, sikur të ishte. Okej. Okay. Faleminderit Ervin Fakaj që ishte në Paso në Top Albania Radio. Ja, faleminderit. Ne do të jemi sërish bashk vetëm pak publicitet. Natyrisht pak informacion sepse janë lajmet e orës 19 nga redaksia e lajmeve dhe pastaj fillon ose më saktë rifillon zjarri sportiv me Daliana Sejdiun. Okej. Okay. 4 3 2 1 Paso.